Shikues e ABC News, është momenti të shkojmë në ambjentet e Muzeut Historik Kombëtar, aty ku zhvillohet për të dytin vit radhazi Dokuftif, festivali i filmit dokumentar, ashtu si edhe netët e mëparshme, edhe këtë natë na pret gazetarja jonë Elsa Demo, e cila ka të ftuarin e radhës sonte. Elsa, të përshëndes. Mirëmbrëma të gjithë ata që na ndjekin. Jemi në natën e tretë të festivalit ndërkombëtar të filmit dokumentar, ashtu si të shpremtuam edhe dje, jemi përpjekur që të zgjedhim diçka që është e veçantë nga gjithë kjo prurje e filmave nga bota, pavarësisht pjesëmarrjes së ulët. Megjithatë, në ditën e tretë vjet re një lloj publiku i cili orientohet drejt zgjedhjeve specifike, drejt asaj që mund t'i pëlqejë. Sot gjatë gjithë ditës un kam ndjekur prezantimet e disa filmave dokumentar të ftuarit të sotëm, që kemi sot në ABC, është zoti Andreas Vogt. Është një dokumentarist i cili ka një përvojë mjaft të pasur me filmin dokumentar. Ai është lindur, është rritur dhe ka krijuar dhe ka bërë karrierë në Gjermaninë lindore prej vitit 1979, kur filloi punën e tij në studion e filmit dokumentar në Gjermaninë lindore. Kjo është një studio e cila ka një histori të veçantë të dokumentar bërjes, por Andreas sjell në festivalin dokumentar në Tiranë një seri prej 5 filmash që paraqet jetën e Leipzigut para, gjatë dhe pas rënjes së murit të Berlinit. Zoti Vogt, faleminderit që jeni sot këtu me ne. Yeah, thank you for inviting me. Ka qenë një gjë shumë e veçantë për mua të zbuloj një pjesë Gjermanie para, gjatë dhe pas rënjes së murit të Berlinit. Ka qenë një thesar i çmuar në bardhë dhe zi që ju tregoni nga jeta e njerëzve, nga jeta e qytetit veçanërisht, nga jeta e Leipzigut. Doja të dija, fillimisht, si ka qenë kjo përvoja juaj gjatë kësaj periudhe, dhe veçanërisht në këtë moment historik të 1989-s në studion e filmit dokumentar. From the beginning, I mean, in 89, before the war collapsed. Veçanërisht në 1989, especially in 1989. Mm-hmm. Yeah, because we did the film you watched yesterday, it was Leipzig in fall. We did it in October 89, five weeks before the wall collapsed. Yeah. But of course, nobody of us knew about that the wall will collapse. Nobody, not the people in front of the camera, not people behind the camera. So, but what is our duty as documentary filmmakers when all these huge mass demonstrations happened, especially in Leipzig? We want to make a document, to collect this material and to describe the situation. To describe the situation of the people in front of our camera. So when we were part of this movement, and that's why we described it from the side of the demonstrators. That was our aim. So and in the night when the wall collapsed, it was the night between the 8th and the 9th of November. So the end, or the beginning of the end of the socialist system, we immediately stopped and edited this material very quickly. Në 12 ditë, in 12 days. Yeah, yeah, in about 12 days, 10-12 days, and then it was the opening film at the Leipzig International Film Festival and it was the opening film of the Leipzig Film Festival in November 89, so really 2.5 weeks later after the wall broke down. So this is the story, but then it was clear, and it's such an interesting time that we had to work and to go further ahead. So we decided to continue our work and to follow some people in the last year of existence of East Germany, 5 people, and it was in this year happened all these things. The first and last three elections in Germany, the monetary union, and of course in the end the German unification. So and then it came out for us as documentary filmmakers that we want to continue this process. Mm-hmm. We are following these people for a period now of 25 years, so we did 6 movies, and so you can see what does it meant, what happened to these people. To
me këta gjashtë filma ne donim të rregonim se çfarë ndodhi gjithçka në këtë periudhë. Tallavi si filma që janë dhe një material i rrallë, i dokumentaristikës, i historisë gjithashtu, a kishte të tjerë që xhironi në të njëjtën kohë me ju në 8 nëntor të 89-s? Të tjerë dokumentarist apo ishte e pamundur të ndodhte kjo? No, of course, in the beginning, where it was not easy, but we had to do it because we sigurisht që në fillim nuk ishte e thjeshtë, por ne duhet ta bënim këtë gjë. People from East Germany, and when we started, especially and për treguar jetën e Gjermanisë lindore në atë kohë. Demonstration before the war collapse. Of course, we were in a way angry, yeah, because what will happen? And we had our huge 35 millimeter camera during this demonstrations. There was no video in this time, not for us. Okay. From the east, so, and we labeled it with the DEFA stickers because I was from State Film Studio, so we labeled it with the stickers from both sides, so that people could see where we come from, and there was really a different thing if you were doing documentary films in a documentary film studio or on television, because television was for the people, it was the propaganda, and and documentary filmmaking in a documentary in the DEFA film studio, it was even a state film studio, but it was more free. So, and so these people felt this difference, and that's why they were very open to us, I think. Dhe si e keni ndjerë, cilat kanë qenë ato ndjesi, kur ju ishit në mes të demonstruesve, në mes të turmës, kur gjithashtu policia ishte akoma me pushtetet e veta, autoritetet e shtetit ishin akoma vigilente, të themi. Më shumë si përjetim njerëzor të dokumentarëve në mes të kësaj lëvizje, të kësaj rrymë, ku gjithçka po ndryshonte. Yeah, of course it was so crazy. It was really a crazy moment in my life for sure. Yeah, this doesn't ishte një nga momentet më të çmendura të jetës time. In the life of a human being of us, not every time the changes you see are so deeply, yeah, because you know it exactly about what I'm speaking because you are coming here in Albania, you had a similar system. Besoj se edhe ju e dini, sepse edhe këtu në Shqipëri kishte një sistem deri diku të ngjashëm me ato që ndodhi në Gjermani. In the other hand, it was also for us as filmmakers, because we were from a state film studio during this time. Nga studio e filmit shtetit. A bit angry, of course, what will happen? Dhe normalisht që kishte nga ta që ishin të zemërruar në lidhje me atë çfarë pëndote. So then, but then all these things went so quickly, yeah, so in between 1 year it was done with all the problems, of course, because if you bring two systems together, like the former communist system and the capitalistic system, if you bring them together, then it's, of course, you have a lot of conflicts, and these conflicts are not finished until now. Është kaq e bukur, zoti Vop, kur shikon në dokumentar të kësaj epoke, se si mund të sjellësh shoqëri në të gjitha nivelet e saj, se si mund të sjellësh punëtorët, se si mund të sjellësh ata që punojnë në fonderi, se si mund të sjellësh rrobaqepset, se si mund të sjellësh policët para kamerës. Cili është ai sekreti që ju krijoni klimën gjithë këtyre njerëzve që ata të zbulojnë veten, që të hapin veten në një moment kaq delikat kur janë as të lirë për të folur? Dhe ju si dokumentarist ju jepni gjithë lirinë për të shprehur. You know, I think there are several points. One thing is we all were in these times where we were very very excited and under pressure, so everybody wanted to tell something, to bring out his feelings, her opinions about what has happened. This was, I think, a very important moment in the beginning. And later on, because we met these people again and again and again, then you get a relationship and they trust you. Yeah? So, të jenë një marrëdhënie besimi në këtë rast. Dhe ishte koha që ata të na besonin. Because the people we met during in the beginning of this film, it really happened by chance. Yeah, this was not a deep research. We met these people really by chance. Yeah, like a dokumentar, është i takuar prej fatit. Nuk është ne i kërkuam, por prej fatit u takuam. Edhe u bën pjesë. So that's really people in the beginning we met them by chance. Po këta njerëz të takuar rastësisht, ju më vonë ndiqni në rrjedhën e tyre të jetës edhe pas një viti. Do të thonë ju thelloheni në njohjen e këtyre njerëzve për çfarë qëllimi. You meet them again after a year.
You know what? What is always interesting, I think, in making documentary films, is to see how the things go ahead. How the things. I mean, the political situation is one thing. But the other thing is how the people are. Of course, not every moment of us is a very important moment of history, but these years after the wall collapse, this is, of course, a very important moment of our history. So it makes something with you and me and all the other people. And this is important. What did the people dreamed in this time? What they hoped, what they loved? So this is what kjo është ajo çfarë është rëndësishme. Çfarë shpresuan njerëzit? Çfarë ndoronin gjatë gjithë kohës? Çfarë patën në fund? 20 years or 25 years later out and you can watch and you can see a piece of 20 apo 25 vite më vonë how the history influenced your personal life. Si ka ndjenjuar historia në jetën tënde. What I like in documentary filmmaking. Kjo është ajo çfarë bën dokumentar. Nostalgji në ish Gjermaninë lindore. Për ato se çfarë ka qenë ish Gjermania lindore. Dikur është folur për nostalgjin, një fenomen që ka të bëjë pikërisht me atë afeksionin e përditshmërisë në jetën e ish Gjermanisë lindore. A ka nostalgji aktualisht, domethënë? Gjithmonë nga këndvështrimi i dokumentaristit. You mean the changes for the people or for me? For the people, for the... Nga të dyja krahat. Yeah, of course it was, I think these times, and you went also here in your country through these times, they were so crazy and it was so quick, especially in Germany, it happened very, very quickly. This process of unification and after the war collapse, it happened so quickly. And of course it influenced our life. For example, I think one very interesting moment is in our societies, money was not important. But from one day to the next, money was a very important thing. And it changes your life, your social relationships and your feelings. And of course, you had, as a filmmaker, then you had to start to look for the money, where you get the money from. For the next film. And of course, I know I'm in a very privileged situation because the situation in Germany is much better than in your country. But this was a completely new situation, also for us behind the camera, of course. Mm-hmm. Okay. Do edhe dia një apo dy këshilla për dokumentaristët e rinj, sidomos për ata që punojnë në situata që shoqëritë përjetojnë zhvillim, përjetojnë ndryshim, kanë kaluar një fazë tranzicioni, siç ka ndodhur me ish Gjermaninë lindore, ndoshta shumë shpejt, por konkretisht me vende si Shqipëria. Çfarë mund të bëjë një dokumentarist i ri në një situatë të tillë? Dhe në një situatë kur i ka të kufizuara kushtet, rrethanat financiare, materiale, vullneti njerëzor. What can you say for them? What can I say? Today I had a discussion in the morning with some students, of course, and I know, of course, that your situation is a completely other situation than our situation. But what we as documentary filmmakers can do, I think we have to follow our profession. And one thing, very important thing is that you have to be curious about life and curious about your country. Duhet të jem kurioz për jetën, duhet të jem patjetër kurioz dhe duhet të ndjekim të gjitha rregullat e bërit një film. That means in your country, yeah? Of course I was traveling a lot during the last 10-15 years, I doing a lot of films outside my country, but when I come back and make a film, then I feel not more comfortable, but I understand better situation. Un kam qenë shumë në vende të ndryshme, por kur kthehesha në vendin tim, kuptoja më shumë gjëra. Dhe kuptoja se për çfarë ishte një dokumentar.
documentary film, you have this word document. So it is something what you keep, yeah, what you keep, so that you later on can have a look what really happened at this time. And this is very important, I think. Është shumë e rëndësishme se çfarë ke në një film dokumentar. Është shumë e rëndësishme ta marrësh edhe ta përcjellësh ashtu siç duhet. If you are curious enough and strong enough and if you really want it, of course in the end it's also an obsession that you have to be obsessed in a way to do it. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot me ne. Excuse me. Okay. Thank you very much for being with us tonight. And unë do të vi që të shikoj vazhdimin e historive të personazheve tuaj në seritë e nesërme dhe të pasnesërme në vazhdim. Faleminderit shumë. Thanks a lot. Thank you. Ishim me dokumentaristin gjerman Andreas Vogt, i cili do të vazhdoi të jetë i pranishëm për ata që ndjekin festivalin e filmit dokumentar me histori mjaft interesante të personazheve të cilët ai i ka ndjekur në vite, fatin e tyre dramatik, tragjik ndonjëherë. Kështu që ata që kanë ndërmend të vazhdojnë të pasurohen sado pak në jetën e zhurmshme të Tiranës me pak film dokumentar, mund të vinë të ndjekin gjatë ditëve në vazhdim. Faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë. Natën e mirë, Elsa. Ishim në ambientin e Muzeut Historik Kombëtar, aty ku Elsa Demur, gazetare jonë e kulturës, zhvilloi një intervistë në festivalin e filmit dokumentar. Ne do të shkojmë tani në publicitet.